الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه أما بعد لفدريم تكن الله سبحانه وتعالى أتى فلندريم لفدات دشبتيم الله تشوف بددرقورين تي بفاميلين تي بشوكت تي ذن بجيه تا شه پاسين تا شه پاسين وزيمين تي Kjo është mësimi i tretë që vazhdojmë me librin e Tauhidit të shehut të autorit Allah mëshiroft Muhammed ibn Abdul Wahabin me shpjegimin e Shejhut Fuzanit. Autori Allah mëshiroft pasi sqaroi në kapitullin e parë obligimin e Tauhidit dhe kuptimin e tij, vazhdon në kapitullin e dytë, pra në temën e dytë të trajtoj vlerën që ka tauhidi dhe gjurmët e tij të lavdrueshme dhe të bukura që janë fshirja e gjunave. Fshirja e gjunave me qëllim që ti nxjis njerëzit dhe ti inkurajoj për të. Pra te kapitulli i parë ka folur për obligimin që kanë njerëzit për të veçuar Allahun me adhurim dhe mos i bëjnë shok ortak atij në adhurim, ndërsa tani vazhdon të sjell argumente nga Kurani dhe Suneti për të treguar vlerën që ka tauhidi. Ne kemi folur në fillim mësimin e parë për vlerën që ka tauhidi pak, edhe kemi fol duke sjell argumente nga Kurani dhe Suneti, por se pa u futur në detaje dhe shpjegime të hollësishme. Ndërsa tani vet autori Allahu mëshiroft ka përmend argumentet nga Kurani dhe Suneti dhe i ka trajtuar i ka sjell ato në libër për të treguar vlerën që ka tauhidi. Dhe përmend fjalën e Allahut të lartësuar duke thënë: Alladhina amanu wa lam yalbisu imanuhum bi dhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ata të cilët besuan dhe nuk e përzihen besimin e tyre me padrejti, ata do të jenë të sigurt dhe do të jenë të udhëzuar. Thotë Sheh Fuzani Allahu e ruaj në shpjegimin e këtij ajeti, thotë se ky ajet thotë ka ardhur në Kur'an pas përmendjes së debatit që bën Ibrahimi alayhi salam me popullin e vet, pra si rënditje ka ardhur mbas debatit dhe polemikës që ka bërë me popullin e vet. Thotë sepse populli i tij adhuronte yjet dhe planetet. Dhe ata ishin thotë asabje, pra e një grup që quashin në sabje të cilët adhuronin yjet. Yjet normalisht dhe hënën djeli, edhe të cilët ndodheshin në tokën e Irakut. Allahu i lartësuar dërgoj të dërgurin e ti Ibrahimin a.s. për t'i thirur ata në tauhid dhe për t'a refuzuar këtë shik në cilën ata ndodheshin. Pra, ata i luteshin hënës, djelit, yjeve, pra adhuronit ditë tjetër veç Allahut. Allahu dërgoi Ibrahimin a.s. që ta refuzonte këtë shirk që bënin ata. Dhe në kohën që u dërgoi Ibrahimi a.s. nuk kishte asnjë musliman në atë kohë, që të gjithë ishin në idhujtari. Këtë Allahu i lartësuar ka përmendur në disa vende në librin e tij. Thot Allahu i lartësuar: "Wa idh qala Ibrahimu li abihi azab atattakhidhu asnaman aliha inni arake wa qaumake fi dalalin mubin." Thot përkujto kur Ibrahimi tha babaj të ti Azeri, babaj të ti e kishe emrin Azer, a i merr idhujt statuja për të adhuruar, pra pyet Ibrahimi a.s. a i merr idhujt statuja për të adhuruar, vërtet unë të shikoj ty dhe popullin tënë në një humbje të qartë. Ibrahimi a.s. i thot babaj të vetë. Ibrahimi alayhi salatu wassalam e filloi thot thirrjen me babain e tij, sepse obligohet për njeriu që së pari të fillojë me veten e tij, pastaj me njerëzit më të afërt të tij, pastaj me familjen dhe komshit dhe pastaj zgjerohet duke thirrur për tek Allahu pak e nga pak. Pra e fillon me farefisin e vet. Ndërsa në një ajet tjetër i thot babait të tij,
وإذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون. Përkujto thot, kër Ibrahimi tha babaj dhe poblit të ti, qëfar janë këto statuja të këtë cilat ju shëndroni duke bërë adhurim? Pra shëndronin të këtë idhujt të tyre duke adhuru. Allahu i lartësuar i tërgoj Ibrahimit a.s. sundimin e qeve dhe të tokës, që ai të ishte i bindur dhe të mos kishte dyshime. Dhe me qëllim që ta përgatiste për mbajtjen e mesajit dhe thirjen për tek Allahu i lartësuar. Pra që Ibrahimi a.s. të ishte i bindur, mos kishte dyshime, por edhe të ishte i përgatitur për shpalljen që do t'i jepte Allahu i lartësuar dhe mesajin që do i shkonte tek populli i vet. Dhe kur atë thotë mbuloi nata, Ibrahimin a.s. pa një yll dhe tha, ky është Zoti im. Këtë e tha duke debatu dhe duke polimizu me popullin e vet, sepse populli ti adhuronin yjet. Atëherë me qëllim që ti bënte që ata ta kuptonin kotësin e adhurimit të tyre, i tha, kur pa yllin, tha, kjo është Zoti im. Ibrahimi e njihte Zotin e vet. E njëjtë Zotin e vetë që më përpara, ashtu si kur se ka thënë Allahu i lartësuar, wa laqad atejna Ibrahima rushdahu min qabl. Me të vërtet, ne i patëm dhënë Ibrahimit udhëzim që më përpara. Pra, nuk e tha këtë, kjo është Zoti im, duke qenë se nuk e njëjtë Zotin e vetë, por se e tha duke debatu, duke polimizu me ata. Pra, a i tha se kjo është Zoti im si pas pretendimit tuaj, pra si pas pretendimit të ati poblik. Dhe kur ylli perendoj apo zhduk, a i tha, unë nuk i dua ato që zhduke. Sepse a i po të ishte Zot, nuk do të ishte zhdukur. Pastaj kur pa hënën, tha, ky është Zoti im. Pra fillon dhe kalon tek aja që ishte me madhe, tek hëna, derisa kalon dhe tek djeli. Ky është Zoti im, thot. Pastaj kur hëna u zhduk dhe perendoj, a i tha, nëse Zoti im nuk më udhëzon, atëherë unë do t'jem prej popullit të humbur. Pastaj kur pa djelin, tha, kjo është Zoti im, kjo është me i madhë. Shikon se si e thret popullin e vetë, se si debatom ato. Kur djeli përëndoj dhe u shduk, atëherë a i tha, o popullim, unë jam larga saj që ju i shëqëroni Allahut. Këtu, pra në të qast, Ibrahimi a.s. doli hapër, thot, me të uhi. Pra i tha, unë jam larga saj që ju adhuroni. Djelit, larg djelit, adhurimit të djelit dhe larg adhurimit të yjeve dhe të hënës. Dhe sqaroi kotësinë adhurimit të këtyre planeteve apo yjeve që ata adhuronin. Dhe u distancua prej tyre, pra ajeti që përmendën në fillim që thot Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulm ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun. Ata të cilët besuan dhe nuk e përzien besimin e tyre me padrejtësi, ata do të jenë të sigurt dhe ata do të jenë të udhëzuar. Ky ajet është i përgjithshëm, përfshin popullin e Ibrahimit alayhis salam edhe krijesat e tjera. Pra, ata që besuan, ata që e veçuan Allahun me adhurim dhe bën adhurimin të sinqert vetëm për të dhe nuk e përzien besimin e tyre me shirk, ata do të jenë të sigurt nga dënimi i përhershëm i xhehenemit. Dhe ata do të jenë të udhëzuar në veprat të tyre dhe të shpëtuar nga bitatet dhe besimet e kota. Pra ky ajet tregon për shpërblimin që ka tauhidi dhe që do të jenë siguruar nga zjarri i përhershëm i xhehenimit. Pse thot nga zjarri i përhershëm i xhehenimit? Sepse do të ketë prej ehli sunetit, prej muahidin, ata të cilët e veçojn Allahun me adhurim, që do të futen në xhehenem për shkak të gjunaheve që kanë. Por se nuk do të qëndrojmë për herë në xhenem, por se fundi i tyre do të jetë xheneti. Prandaj thotë tu do të jenë të sigurt nga dënimi i përhershëm i xhenemit. Do thotë që nuk do të jenë për herë në xhenem. Dhe këto gjunaqar do të jenë prej banorëve të zjarrit të xhenemit përkohësisht nëse don Allahu ti dënoj. Nëse do Allahu i fal. Dobit që përfitohen nga ky ajet. Përmend shehu Allahu e ruaj
disa dobi dhe e para prej tyre thot vlera të uhidit dhe frytet e ti në dynja dhe ahiret. Dobia dytë thot shirku është pa drejtësi që e prish besimin të kallahu nëse është shirk i madh ose të cunguesi si ti nëse është shirk i vogël. E tretë thot shirku nuk falet. Pra përfitohet nga kjo ajet që shirku nuk ta falë Allahu kur vetëm se me pendim sinqert duke e lën shirkun dhe duke u kthyer tek Allahu i lartësuar. Dobia katër thot shirku shkakton frikë në dynja dhe ahiret. Shkakton frikë në dynja dhe në ahiret. Pastaj autori Allahu mëshiroft vazhdon dhe sjell hadithin e Ubadet e Ibn Samit radiallahu anhu, i cili thot an Ubadet e Ibn Samit radiallahu anhu qal قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وأن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه والجنة حق ونار حق أدخله الله الجنة على ما كان من العمل. Thot, kush dëshmon, thot, më fal, nga Ubadet e Ibn Samit, radiallahu anhu, transmetohet, se i dërguja Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë, kush dëshmon se nuk ka të adhuruar me të drejt, përveç Allahut, i vetëm pa ortak, dhe se Muhamedi është rob dhe i dërguar i ti, dhe se Isa, alaihi salam, është rob i Allahut dhe i dërguar i ti, si dhe fjala e ti që e dërgoj tek ajo në përmjet Gjibrilit, pra që e dërgoj tek Mërjemja në përmjet Gjibrilit dhe është shpirt i krijuar prej ti, i krijuar prej Allahut, dhe se gjeneti është i vërtet dhe se zjarri është i vërtet, atëherë Allahu do të afusja të në gjenet edhe pse ai ka patur gjunahe dhe mangësi. Kjo është një komentim. Nërsa komentimi tjetër, ose do t'a fusi në gjennet dhe në varsit punës e ti do t'jetë gratë e ti në gjennet. I dërguri Allah sallallahu alaihi wasallam, thot shehu duke komentuar këtë hadith, në këtë hadith na tregon për vlerën e madhe që ka tauhidi dhe sa i që i thot dy dëshmit duke ditur kuptimin e tyre, si dhe duke punuar me kërkesat e tyre, pra me kërkesat që kërkojnë këto dy dëshmi, qovë në pamjet jashme, qovë nga brenda vetës, pra jo si munafikët, si dhe i largohet e primit dhe neglijimit tek haku i dy pejgamberëve të ndëruar, Isait a.s. dhe Muhammedit a.s., pra nuk e të pron tek haku i tyre, që ti madhërojnë me diçka që më tepër se sa çdohet, porse i respektojnë dhe i nderojnë ashtu si kurse ka urdhëruar Allahu i lartësuar, por as nuk neglizhojnë tek haku i tyre, thot, dhe pranon që janë të dërguar, thot, dhe robër të Allahut, dhe se ata nuk posedojnë ndonjë gjë që është e veçantë vetëm për krijuesin, si kurse thon për Isën a.s. që është krijuesi, që është Zoti, pra krijuesi, apo që si kurse mund t'i atribojnë ati cilësit e Zotit, pra nuk posedojnë cilësit e Zotit, si dhe besojnë gjenetin dhe gjehenimin, atëherë vendi ti, thot, do t'jetë gjeneti, edhe nësa i bën gjunahe që janë poshtë shirkut, që janë më të vogla se shirkut. Të ky hadith ka refuzim për qifutët dhe të krishterët. Përsa i përket qifutëve, ata e mohuan se Isa a.s. është i dërguar i Allahut dhe shpifën për të duke thënë sa i është fëmi një gruaje jo të ndershme, si dhe u përpoqen që ta vrisnin atë. Mirë pa Allahu i lartësuar e shpëtoi Isën a.s. prej tyre dhe e ngriti lart, pra e ka ngritur tek ai dhe nuk është krizuar ashtu si kurse pretendojnë krishterët sot, apo që thonë është vetë flijuar për gabimet e njerëzimit me qëllim që njerëzimit shpëtoi. Gjithashtu thotë që ka refuzim për të krishterët, të cilët nuk pranuan që Isa a.s. është robi Allahut,
por se pretenduan se ai është i biri Allahut, apo i treti i të treve. Shu thot Allahu, thalithu thalathe, i treti i të treve. Apo shpëtimtari, pra konsiderojnë që Isa a.s. është shpëtimtari, dhe se ai u sakrifikua për gjinahet e njerëzimi. Mirë po kjo hadith i hedh posh pretendimet e tyre dhe bën të qartë të vërtetën e Isait a.s. Pastaj shehu sjell dobi të hadith thot vlera e madhe të tauhidit dhe se Allahu për shkak të ti i fal gjinahet. Dobia dytë është shpërblimi i madh i Allahut dhe bamirësia e tij. Pra ky hadith tregon për shpërblimin e madh që shpërblen Allahu, pra dhe bamirësia e tij e madhe. Dobia e tretë është detyrë që ti largohemi teprimit dhe neglizhimit tek haku i pejgamberëve dhe njerëzve të mirë. Pra ne nuk e mohojmë vlerën e tyre, por as nuk e teprojmë me to që ti dedikojmë ndonjë adhurim atyre. Besimi i tauhidit i kundërshton të gjitha fetë e kufrit, qoftë feja e shifutëve apo e krishterëve apo e idhujtarëve. Pra tauhidi kundërshton të gjitha fetë. Dhe dobia e pesë që përfitohet nga ky hadith është se gjunahqarët që veçojnë Allahun me adhurim nuk mbeten në zjarr për gjithmonë. Pra kjo është prej mirësisë së tauhidit, që edhe nëse njeriu bien gjunahe, prap s'duhet ta humbi shpresën e tij tek Allahu, prap përfundimi i tij është tek në xhenet. Edhe pse mund futet përkohësisht në zjarrin e xhenemit për shkak gjunave të tij, por se fundi i tij është xhenet. Pastaj autori Allahu mëshiroj sjell hadithin e Idbanit, duke thënë, pra tek Buhari dhe Muslimi të hadithi i Idbanit, transmetohet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Fa inna Allah harrama 'ala an-nari man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah. Thot me të vërtet Allahu ja ka ndaluar zjarrit atë që thot la ilaha illa Allah, nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, duke dashur me të fytyrën e Allahut të lartësuar. Thot Shefu Zani, Allahu e ruajt, transmetuesi i hadithit është Idban ibn Malik el-Ansari, i cili është sahabi i njohur, një ndër shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. I dërgoi Allahu sallallahu alaihi wasallam na jafton në këtë hadith se kush e thot fjalën la ilaha illallah me sinqeritet, duke punuar me të haptazi dhe fshehurazi, dhe vdes duke qenë në këtë gjendje, pra duke pasur këtë besim, atëherë atë nuk do ta preki zjarri ditën e kiametit. Gjithashtu ky hadith tregon se nuk mjafton thjesht shprehja kësaj fjale pa ja ditur kuptimin e asaj dhe pa punuar me kërkesat e saj dhe pa e besuar atë çka tregon ajo. Pra duhet punosh, ta shprehesh me gjuhë, punosh me gjymtyr dhe ta besosh thot me zemër. Këtë kuptimin e kësaj fjale. Dhe sjell si dobi këtij hadithi thot vlera e tauhidit dhe se tauhidi të shpëton nga zjarri dhe fshin gjunahet. Dobia e dytë që përmend thot te imani nuk mjafton shprehja apo fjala pa besimin e zemrës. Pra nuk mjafton që vetëm thjesht ta thush la ilaha illallah dhe nuk e beson me zemër. Ashtu sikur se ishte gjendja e munafikëve. Sepse munafikët ishin ata që e thonin me gjuhë për para pejgamberit alayhis salam dhe me zemër nuk e besonin, me qëllim që të shpëtonin nga pejgamberi alayhis salam. Dhe ata kanë dënimin më të rëndë, ashtu sikur se ka përmend Allahu në Kur'an, që do të jenë në shtresën më të ulët të zjarrit xhehenimit. Ndërsa dobia e tretë është e kundërt e kësaj. Te imani thot, pra imani te besimi nuk mjafton besimi me zemër pa shpreh të me gojë. Sikur sa tyre që thonë, ne e besojmë me zemër. Mirë po ato nuk kanë as veprë me gjymtyr dhe as shprehje me gjuhë. Dobia e katërt që përmend shehu Allahu rujt, thot ndalimi i zjarrit është për njerëzit me tauhid të plot. Pra dënimi i përhershëm i zjarrit është atë që kanë tauhidin e plot.
Ndërsa muslimanët që kanë të hidin e mangët, që kanë gjinahe, ata meritojnë të dënohen nga Allahu i lartësuar, mirë po po dojë Allahu i falë dhe po dojë Allahu nuk i falë. Pa, çdo gjë që është po shirkut, është në dëshirën e Allahut. Ashtu si kur se thotë Allahu i lartësuar, inna Allahe la yaghfiru an yushraka bih. Me të vërtet Allahu nuk falë që ti bëhet aty ortak në adhurim. Wa yaghfiru ma dun dhalika limen yasha. Dhe fal thot përveç kësaj që është po shirkut, atij që ai do. Dobia e pestë që përmend shehu është vepra thot. Nuk bën dobi vetëm nëse bëhet me sinqeritet për fytyrën e Allahut të lartësuar dhe duke qenë sakt sipas sunetit të dërguarit sallallahu alaihi wasallam. Pra nuk mjafto që ne vetë jemi të sinqert me Allahun, por se duhet edhe që vepra adhurimi që të bëjmë të jetë në përputhje me sunetin e të dërguarit të tij. Për shembull, nëse dikush thotë unë do të fal 6 kohë namazi, ne i themi ti ke bërë bidat. Pse? Sepse kjo nuk është një përputhje me sunetin e pejgamberit alayhis salam. Suneti është që të falim 5 kohë namazi. Pra do të jetë në përputhje me sunetin, edhe sinqert për Allahun që vepra adhurimi të jetë e pranuar tek Allahu. Dobia e gjashtë të kush thot la ilaha illallah duke ju lutur dhe dikuj tjetër veç Allahut, atëherë ajo nuk i bën dobi atij. Ashtu sikur se është gjendja adhuruesve të varrëve sot, të cilët thon la ilaha illallah dhe në të njëjtën kohë i lutën të vdekurve dhe afrohen tek ata duke bërë adhurime për ta, duke therë kurban apo duke i bërë sejdë atyre. Pra nuk mjafton kjo fjalë la ilaha illallah dhe në të njëjtën kohë ti lutesh dikujt tjetër veç Allahut, pra kjo nuk bën dobi. Dobia e shtatë thot pohimi dhe vërtetimi i fytyrës së Allahut të lartësuar, ashtu sikur se i takon madhështisë së tij. Pra besojmë se Allahu ka fytyrë, por sa ashtu sikur se i takon madhështisë së tij, pa e përngjasuar fytyrën e Allahut me krijesa. Themi Allahu ka fytyrë, ashtu sikur se i takon madhështisë së tij, dhe nuk e dim se si. Edhe nuk lejohet pyesësh se si është fytyra e Allahut, por se besoj, edhe me kaq mjaftohemi. Pastaj autori përmend hadithin e Sa'id al-Khudri radiallahu anhu, i cili transmeton se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, qale Musa, ja Rabbi alimni shejën adhkuruke wa adu'uke bihi, qale qul ja Musa la ilaha illallah, qale ja Rabbi kullu ibadaka yaquluna hadha, qale ja Musa law anna as-samawati sab'a wa amirahunna ghayri wal aradina sab'a fi kiffah wa la ilaha illallah fi kiffatin malat bihinna la ilaha illallah. Transmeton pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se Musa alaihi salam tha, o Zoti im, më mëso diçka me të cilën unë të kujtoj ty dhe të lutem ty. Ai i tha, o Musa, thuj la ilaha illallah. Musa tha, o Zoti im, të gjithë robërit e tu e thonë këtë. Zoti i thot, o Musa, sikur shtatë qejtë dhe gjithçka që ka në të përveç meje dhe shtatë tokat të jenë në njërën anë të peshores dhe fjala la ilaha illallah në anën tjetër të peshores, atëherë fjala la ilaha illallah do të rëndon të më shumë dhe do të anon të më shumë. Hadithin e ka transmetu Hibani dhe El Hakim dhe ka saksuar atë. Pra Allahu i lartësuar i ka sqaruar Musës a.s. dhe njerëzve të tjerë në këta hadith vlerën e kësaj fjale ndër fjalet e tjera. Pra vlerën që ka fjala la ilaha illallah. Pra ndër fjalet e tjera të dhikrit, e cila peshon më shumë se 7 qej dhe çka ka në të përveç Allahut dhe 7 tokat. Dhe kjo për shkak se kjo fjalë përmban mohimin e adhurimit të dikujt tjetër veç Allahut të lartësuar
dhe pohimin e adhurimit për Allahun fuqiplot. Pra këtë vlerë kaq të madhe ka për shkak të saj se mohon shirkun dhe pohon adhurimin vetëm për Allahun e lartësuar. Pra ky hadith tregon se nuk mjafton të thuash vetëm fjalën Allah apo fjalën Hua, që është ai, ashtu sikur se bëjnë sufit e devijuar. Sufit kur e përmendin Allahun, thon Allah, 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 nuk thon la ilaha illallah. Ose thon Hua, Hua, Hua. Thot kjo fjalë, pra ky hadith tregon që nuk mjafton thuash vetëm Allah, përse duhet ta thosh fjalën e plot la ilaha illallah. Ndryshe nuk ka dobi. Gjithashtu tregon se dhikri dhe llojet e tjera të adhurimit janë tawqifie, quhet në arabisht, që do të thotë se nuk mund të pohohet dhe të përcaktohet me mendjet tona, porse vetëm argument nga Kurani dhe Suneti. Pra adhurimi nuk lejohet që neve pra të themi diçka që kjo është adhurim në varësi të mendjes tonë, porse do të kemi argument nga Kurani dhe Suneti për sa i përket adhurimeve. Sepse Musa a.s. thot që Zoti i ti, Musa a.s. i kërkoj që Zoti i ti ti mëson të diçka me të cilën a i do të përkujton të atë. Pra Musa a.s. i kërkoj Zotit që ta mëson të atë, ti mëson të ti një fjalë me të cilën a i do të lutej Allahot, apo me një fjalë me të cilën do të përkujton të Allahot. Pra nuk soli diçka nga vetja ti, sepse është adhurim, por se i kërkoj Allahot që t'ja mëson të. Pra me këtë argumentohet djetar që nuk lejohet ne nga vetja jon, themi që diçka është prej feje, por se duhet argument nga Kurani dhe Sunetit. Themi ka thënë Allahu dhe ka thënë, apo ka thënë i dërguri Allah sallallahu alaihi wasallam. Pra adhurimet vendosen nga Allahu i lartësuar. Allahu është ai që vendos adhurimet. Ai Allahu është ai që vendos urdhrat dhe ndalesat. Dobit e hadithit thot Sheikh Fuzani Allahu e ruajt, dobia e parë vlera fjalës la ilaha illallah. Dërsa dobia e dytë vlera që ka Musa alayhis salam, vlera Musës alayhis salam dhe kujdesi që tregonte ai për t'u afruar tek Allahu i lartësuar. Dobia e tretë adhurimi thot nuk bëhet përveç se me atë që ka ligjëruar Allahu i lartësuar dhe nuk i lejohet njeriu që të shpik adhurime nga vetja e tij. Pra duke sjell bidate, gjëra që nuk janë prej fesë. Sepse Musa a.s. i kërkoi që Zoti vet t'ja mësonte atij diçka me të cilën ai do ta përkujtonte atë. Pra ju mbështet Allahut, i kërkoi prej Allahut. Dhe dobia 4 thot Allahu i lartësuar është mbi 7 qiell. Pra neve nuk kuptojmë që Allahu është në qiell, brenda një qiell, po themi është mbi 7 qiell. Pse? Sepse thot tek hadithi dhe gjithçka që është në të përveç meje. Pra gjithçka që është në qiell, që është në qiell përveç meje, se përveç Allah, se Allah është mbi 7 qiell. Mbi 7 qiell. Dobia e 5 është thot, kjo fjalë thot duhet thënë e plot dhe jo pjesërisht ashtu sikur se bëjnë sufistat. Do të thon la ilaha illallah dhe jo Allah, Allah apo huwa huwa. Dobia 6 është pohimi i peshores së veprave dhe sa jo është e vërtet. Pra, peshorja me cilën do të peshohen veprat e njerëzve ditën e gjykimit është e vërtet. Pra, ka peshore ditën e gjykimit me cilën peshohen veprat e njerëzve. Pra, ky hadith tregon se peshorja është e vërtet dhe neve do të besojmë atë. Dobia 7 është pejgamberët kanë nevojë për ti njoftuar për vlerën e fjalës la ilaha illallah. Pra, se Musa a.s. i thot gjithë robërit e tu e thonë të Allah. Allah i tërgon për vlerën e madhe që kishte kjo fjalë. Pra, e njofton për vlerën e madhe që kishte kjo fjalë. Dhe dobia e tetë thot, tokat janë 7 si kurse 7 qitë. Pra, janë 7, themi që tokat janë 7, ashtu si kurse janë 7 qitë. Dhe neve nuk futemi, mendojmë me theo, por se neve besojmë ashtu si kurse kanë ardhë argumentet nga Kurani dhe Sunet.
Pastaj ka sjellë hadithin e Enesit radiallahu anhu, i cili thot se kam dëgjuar të dërguarin Allahu sallallahu alaihi wasallam duke thënë: Qala Allahu ta'ala ya ibn Adam law ataitani bi qurab al-ard khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'an la ataituka bi qurabha maghfira. Kjo është dhe hadithi që kemi përmend herën e parë, ku thot, e kam dëgjuar të dërguarin Allahu duke thënë, ka thënë Allahu i lartësuar, o biri i Ademit, sikur të më vijë mua me gabime sa gjithë toka, pastaj më takon mua pa më bërë ortak në adhurim, atëherë unë do të vijë aty me falje, po aq sa madhësia saj. Pra, prej dobive, thot, këti hadithi, është vlera e tauhidit dhe shpërblimi i madh i tij. Shpërblimi i madh i Allahut, i bojarisë së tij, i mëshirës dhe i faljes së tij. Pra këtë hadith tregon për bojarin, mëshirën dhe shpërblimin e madh që ka tek Allahu. Sepse thot edhe sikur të vish sa gjithë toka me gjunahe, por se nuk i bën atij ortak shok në adhurim, Allahu do të vijë me falje. Pa aq sa madhësia e tokës. Pra Allahu t'i fal gjithë gjunahet nëse ti nuk i bën atij ortak në adhurim. Të ky hadith ka refuzim për havarijet, të cilët e bëjnë qafir atë që bën gjunahe të mëdha, të cilat janë poshtë shirkut. Pra ata e konsiderojnë qafir atë person që bën gjunahe të mëdha. Ndërsa besimi e helisunetit është që aji është musliman, mirë për musliman gjihnaqar, që po nëse do Allahu e fal, nëse nuk do Allahu me fal, e dënon përkohësisht në zjarin e gjehenimit dhe pastaj përfundimi ti është në gjennet. Dobia e katër është pohimi dhe vërtetimi fjallës së Allahu të lartësuar ashtu si kursi i takon madhështisë e ti. Dhe më thonë, kë hadith të regon se Allahu flet. Pse se thot, kale Allahu ta'ala, ja bëne Adem, thot Allah i lartësuar, o biri Ademi, pra Allahu flet. Pra kjo të regon, kjo hadith të regon, se Allahu flet, dhe e folura është cilësi e Allahut, që ne duhet të besojmë, por se besojmë, se Allahu flet, ashtu si kurse i takon, madhështisë e ti, pa përngjësuar me krijesat. Dhe pa pyetur se si fol Allah. Pra nuk pyesim, nuk lejohet pyesim se si fol Allah. Por se besojmë se Allahu flet. Dobia 5 thot sqarimi i fjalës la ilaha illallah dhe se duhet të braktiset shirku pak apo shumë qoftë ai. Pra sqaron se çfarë do thot fjala la ilaha illallah dhe se duhet braktiset shirku pak apo shumë qoftë ai. Dhe se nuk mjafton vetëm thënia e saj me gjuhë, por se duhet edhe t'i largohemi shirkut. Ndërsa dobia e 6, thot pohimi dhe vërtetimi i ringjalles, llogaris dhe shpërblimit. Pra ky hadith të regon se ringjallja është hak, është e vërtet, dhe llogaria që do t'japim për para Allahut është e vërtet, dhe se shpërblimi Allahut në ditën e kiametit është i vërtet. Me kaq mjaftohemi. Hadha wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a huda ila yawmiddin.